Elisa Kocaqin, gazetar, mirë se erdhën në studio me mua. Dedi, faleminderit. Kledi Sokshtuni, mirë se erdhën në studio me mua. Mirësevgjeta, faleminderit. Dhe Lamberti Urgenxhi, mirë se erdhën në studio me mua. Mbrëmje, faleminderit. Atëherë, si ju duket Sanremo në ndritimin e Carlo Contit? Jo nga Amadeus, pra, sepse... E para, Gerta, unë të them të drejten, jam pro ndryshimeve. Dhe më thënë, jam pro risive të reja, edhe pse Carlos ka qënë, pra në vitin 2015 dhe në vitin 2017, do me thënë, nuk mund të themi që ka pasur një sukses në atë ko, por për sëri ka siel diçka të mirë, dhe unë mendoj që duke parë dhe suksesin Amadeusit, a i do vazhdoj në ujrat e ti, do me thënë, nuk besoj që do ta rozoj këte shikueshmëri, në që ose më ndimoni edhe ju, pra ose do të arrisi më shumë performancën, por gjithsesi, Amadeusi më ka pëlqyer më shumë. Që nga koha e pandemisë, se dihet që Italia kishte rënë atë muzgun e errët të pandemisë, edhe çfarë bëri Amadeusi, solli muzikë shumë të mirë dhe ajo që më pëlqeu është se bashkoi të rën me të vjetrën. Dhe kjo gjë e bëri që të gjithë teleshikuesit të mbërtheheshin mbas ekranit dhe mezi të prisnin që të Po, në fakt, kjo është vërtet, sepse Amadeusi sot një inovacion të ri për pjesën e bashkimit të dy kulturave që rrallë bashkohen, por që thjesht erdhi momenti i dorë dhe e bëri. Unë mendoj se zgjedhja e Carlosit është një gjë shumë e mirë, sepse në kohën që ka qenë prezantues, moderues, në mënyrën e vetë ka qenë on top, me idejnë sepse ka qenë ndryshen kod, nga vitin në vit çdo gjë ndryshon. Por kam përshtypjen që duhet kjo ndryshimi, sepse njerëzit u bën shumë komfort, është ajo ideja nëse mund të paralelizoj me pjesën e Big Brotherit, si që ishim suar me Arbanën gjatë gjithë kohës, tani që erdi Ledioni, o nuk e duam, jo nuk nga përqenë, por shiko, Ledioni u bë fenomen. Që që këtë mendoj dhe unë, do të zëvëndësoj shumë letësisht edhe pjesa e Carlos Yamadeo. E kuptoj. Shpresojmë. Lambert? Unë mendoj se, e se pari Amadeusi risoli, bë thënë, për 5 vite, mos ga boj si moderator, si drejtor artistik, risoli një, edhe originalitetin që mbajti, të më dhe figurat e Sanremos, këngtarët që ishin ndër vite ikona, Rikëtheu, i mbajti atë originalitet, dhe më thënë, traditën, i bashkoj me frujën moderne. Mos ga boj ishin dhe shumë këngë interesante, videt e fundit që kanë qenë këngë melodin, e mbajnë shumë atë loj originalitetit dhe këngët italiane, sidomos në orkestracione, sidomos vuri dhe edhe pismare dhe e këngëtarve shqiptarë që kanë qenë videt e fundit dhe Mal Medës edhe shumë disa këngëtarve tjerë, plus që edhe futi edhe Amadeusi edhe frymën e grupeve të bendeve, bendeve muzikore. Për mua edhe normalisht jam pro ndryshimeve, inshallah vazhdon edhe, si më thënë, kjo lloj tradite edhe këtë vit më pas, do më thënë, që vazhdojnë më lartë gjërat në Sanremo. Po besoj sepse gjithmonë kanë mbajtur atë staturë në shkallë në ngjitje. Besoj se edhe një drejtues artistik fal në vite ka përforcuar dorën e tij, sepse duke nga vitin në vit ka dhënë, si më thënë, crescendo shumë gjërave. Në shumë, dhe më dhënë, në saj përket edhe... Ka ditur të shëndrojnë në qëndrë të vëmëndës Amadeusi, dhe shdo mos në rritet sociale njëherë. Jo vetëm ato netët që ka qënë spektakli, por dhe pasi ka përfunduar spektakli, ka vazhduar të flitet për Sanremon. Pra ndaj e ka bërë të veçantë Amadeusin, dhe pra ndaj mendoj audienca e do ka shumë. Ka shpizuar gjëra. Ma dje dhe në Eurovision, Italia është përfajsuar shumë mirë gjatë këture viteve të fundit. Si do mos shumë që ishë shumë të parë. Ka qënë në vëndin e dytë, me sa mbajmën me Maneskin, më duke? Po, me sa ka marrë vesh që edhe Carlosi nuk është se do të lëmë brapa pjesën e përfshirës e performancës të artistave shqiptarë, do ketë gogjaf të esa dhe inovacionet të reja. E pra, do me thënë, do jetë dashamirës se kjo ishte kërështë. Dashamirës sa i me këntarë. Pa mundur, sepse gja, audienca italiane është mësuar me këtë gjështë, të i fusin pak krik, pak piper, pak shqiptar, pak italian, të t'i bërë mikser, pa vështë se ne gjatë gjithë kohës kemi pasur këtë loj paralelizime. Po që duhet them dhe këtë gjën tjetër, që Amadeus e gjatë kohës të moderimit, ka pasë gjithmonë një loj kërnizet të pashmangshme, një loj busqeshi që deri diku e ka pasë edhe të sforcuar. Përsa po qikosh Carlosin e i dhe ftyrën dhe pjesën e mimikës e ka të busqeshre, e donë kamera, dhe duhet
Duhet të citoj edhe faktin që Amadeus e ka bashkëpunuar gjithmonë me Fiorellën, që hitë batuta, priste batuta. Fiorella ka qenë një ndër elementët që janë bante. Domethënë është shpreha në anglisht got his back, domethënë i mbante shpinën në gabime apo në momente që thjesht deliron. Po kanë pasur sukses. Well, të nuk e mendon dot që ishte super sukses. Po lëçojmë. Po pse 2 vite? Pse kjo kontratë është thjesht 2 vite dhe jo si ç'kishte Amadeus që e kishte për 5 vite, mos gaboj, kontratën e Sanremos. Mendoj se mund të kenë lë kosta të ndroj mendje Amadeus që tuli çmimin. Kjo mendoj se edhe Amadeusi ne diskutuam edhe pak më parë, mund të jetë larguar për arsye të çmimit, ndoshta ka dashur si shqiptar që jemi diskutuam para tash është vdek. Është pjesa e pagesës. Normalisht një person kur arrin sukses, kur gjithë populli e don ose gjithë njerëzit e duan, kërkon më shumë. Çështja e pagesës dhe pikpyetja ka ardhur nga Carlo Conti apo nga Rai? Nga Amadeus. Nga Amadeus i vetë. Normalisht që e ka pagesë, ka kërkuar një pagesë shumë të majme dhe pjesa administratës nuk është se kanë qënë dakord, normalisht si që ndodhe në për televizionet, si që ndodhe në për eventet të da, edhe në Shqipëri, normalisht se ne jemi imitimi më i bukur i botës, dhe kështu është gjithë që është jam. Nuk më shpëton të Italia, dhe më thëmë. Kalos i ka, i ka ullur pak pagesën, që ta marrë. Kam bështypin që thjesht qikuesit njerëzit do të mësohen shumë me këtë pjesën e Kalosit dhe do të harrojnë Amadeusin, si që kanë bërë me gjithë dhe prezentuasit tjetër. E kuftoj. Pa tjetër. Kamber? Në thash, shpresoj që këtë vit normalisht të tinë ngritje dhe këngë të bukura, si gjithmonë këngë në Sanremo, ne gjithmonë jemi bazuar, kemi marrë shembul nga Sanremo në dër vite, dhe shpresoj që këtë vit të tjetë një, si për thënë, konjekturur shumë e mire dhe se përket e përzjetet të këngëve. Përzjetet, pa. Show nuk i mungon pa tjetër, atë që e organizojnë shumë mire. Shkoj dash, si me Amadeus, si me pa Amadeus, si me Carlos, si pa Carlos, Sanremo të bërë. Muzik të mirë të bërë, dhe jam e bindur që muzika mirë të prodohet. Gjithse si unë prapë, flasë si muzikanë, do më thënë që më ka përqyë gjithmonë ajo pjesa e originalitetit të më të muzikës italiane, ka identitetin që në momentin që të gjenë këngë, pa masis se silim njërë. Po italianët vetë si e kanë pritur? Cilat kanë qënë kërësish komentët dhe reagimet e italianëve? Kemi dy lojës, kemi fansat e zjarët Amadeus, që me dojë mos nuk dojë pranojnë kur këtë gjë, sepse normalisht... Se fakt kishë vitet e fundit janë dhe shumë, janë rritur shumë, janë rritur shumë, dhe janë suar vetëm ato lojë figure, po janë dhe njërzit tjerë që japin mundësin, Carlos, që të regoj vetën për të dytën herë. Dhe pse mu do më përqente personalisht një tjetër, një i rritë, do më thënë, as Carlos, as Amadeus, do doja dikët tjetër. Po, edhe unë personalisht e zhuj e ka me në vërtet. Êshtë një event shumë i rëndësishëm. Sepse ndo një herë duken si kur këto figura jemi mësuar të shumë në të kona ekran, jo vetëm të lodhshëm, por që e dim paka shumë se si do ta kena të prezentimin e tyre dhe si do ta kena të paraqitjen e tyre. Dhe pse, duha të ashtroj dhe si pyetje, që pse nuk mundet që të përzidhet një i ri që Sanremo të drejtohet nga një personaj. Ashme risk, do më thënë, sepse është një kompeticion. Pra, e një, e ka pasur njërë, bravo, e ka pasur njërë të emisionin, e di, do më thënë, spektaklin, e ka pasur në duart e veta, do më thënë, është si puna ati të ushqimi. Po, është e drejtë, sa do prova generale të bështi. Që di se qëfar i përqenë, edhe qëfar jo, edhe prandaj, kanë frikë, nuk duan të rezikojnë, zduan se mund. Oke, spektakli ka rënë gjatë gjithkohës, nuk ka pasur vetëm rritje, po kohët e fundit do më thënë ka pasur gjatë rritje. Kështu që këtë vit është etiketuar si më i sukses. Ishte do mos me rikëthimin e larondin e njënër. Dhe prezentuar si luan një rol shumë të rëndësishëm në ndjekës, që do thotë personat e ndjekin për emisionin që është, për gjënë që zhvillohet dhe për prezentuesin dhe për moderatorin që është. Po, pa tjetër. Që që janë shtik me dy presa, në moment që dishe dikush i ri, shumë njerës të thjesht do të neglizhonin si që. U mendoj që do e pranojnë, edhe normalisht që do e pranojnë, se s'kanë që atë bëjnë në fund të fundit, por... Në jam i sigur që do kohë një super sukses. Po, besoj se po. Êshtë dhe kjo që se buzë që ishja, se e pash pak intervistën që kishtë edhe në një... Gjatë emisionit lajmeve, ishte në fund, do me thënë, Carlos, dhe duke shumë i... Entuziast. Bravo. E donë dhe kamra shumë si gjë. E donë të do me thënë, me zi po priste. Po, aji e kamë në faktët të busqeshin. Janë të rallë njërzit. E kamë në mimikën e ti. Ja shumë të rallë njërzit që busqeshin. Co mos në ekran e shumë të rallë. Në shumë vërtet. Dhe ju gjëndrën gjithmonë korniza, pa. Shtiren, më e them të roqë. Fake it till we make it, ose e shtire. Në drejtimin e Sanremo, si ju duket pra, që pas një mashkulli, një burri, zhidhet sërish një burr.
Thashë, është konjunktura e tillë, sepse në moment që kanë qenë njerëz që e kanë drejtuar atë lloj Sanremo, siç ka qenë edhe Carlo, i gjithin konjunktura, sepse nuk u zgjedhin thjesht, kanë përshtypjen që nuk zgjedhin thjesht një moderator. Në moment që është edhe drejtues artistik, e shikojnë në 360 gradë, sensin gjithë elementet e emisionit, domthonë element artistik, element skenari, element domthonë komplet konceptin. Prandaj kanë menduar përsëri në këtë lloj. Dhe ju kë mund të mendonit për shembull, kë mund të përfituronit një grua që mund ta bënte Sanremo? Po, është e vështirë për ta mbajtur atë presion, atë nuk më vjen asnjë. Po, tensioni i live-it të orëve të zgjatura nuk besoj se mund ta mbaj. Për sa kohë gjatë këtyre viteve kanë drejtuar dy meshkuj? Jo, nuk ka të bëjë. Nuk mund të themi kjo nga gjinia, sepse jo, presioni thjesht edhe fakti i gjës që duhet të jesh i ditur, siç e thatë zotëria përpara në 360 gradë. Duhet të jesh goxha i përgatitur për sepse live-i ka gjithmonë papritura, gjithmonë. Plus janë kam përshtypjen kur janë edhe nedët që janë duetet për shkakun janë me orë të të zgjatura që janë gjendë në një dytë natë që kemi ndjekur Sanremo për shkakun vazhdimi, domethënë që janë në edhe po. Lodhen. Janë që gjithçka live, është gjithçka live dhe organizimi gjithçka që bëjnë atje, kështu që mendoj që janë njerëz që kanë janë rrahur me atë lloj sistem pune, besoj edhe prandaj. Aha, çfarë po thoje se nuk e dëgjova? Jo, po i thoja që takat nuk kanë justifikim. Ë, nuk duhet të jetë justifikim. Po jo, nuk kanë justifikim, mund vesh se ishta, nuk të nuk është. Po. Ka ndodhur edhe kjo, dhe është e bukur. Sikon unë mendoj se nuk ka lidhje klasifikimi i gjinisë. Ja, ka të bëjë thjesht fakti që ndoshta asnjë gjinisë si femër nuk ka atë përcimin e kriterëve, po është drejt. Të gjithë dim atë që arrin ta moderojnë femrat nuk e bëjnë dot meshkët asnjëherë, se keni më shumë atë kalibrin e ngjyrave, çdo gjë që mund bëni ose thoni në lapsus sa ju pranohet më lehtësisht. Pranoja që janë më të zonjat. Në disa raste. Që janë më të zonjat, po. Bëjnë 1 milion punë, tani mos të jemi në temë tjetër. Por sa mund të jetë paguar, ka dalë shifra e kontratës Carlo Contit? Shifra nuk ka dalur, po flasim për shifra goxhat larta. Të larta për shembull? Që prapë se kalojnë asaj që kërkon të amadeus. Të si, me sa flite, se normalisht këto janë aludime, tek pjesa e 1 milion eurosit, pjesa e pagesës. Për 2 vite, apo vetëm për 1 vit? Për 1 vit. Kontrata është për 2 vite, po nuk i merë do të pagesën për 2 vite. Aha. Do me thënë 1 milion euro vetëm për Carlo Contin apo për të gjithë stafin e ti? Nëse është Carlo, është edhe stafin, normalisht, se pagesa është përfshirë. Po flasim për 1 milion euro. E kuptoj, gjithë. Si duket Lambert, si shifër? Brasë mëndje sa mund të ketë kërkuar Amadeus. A të janë tjetë tjera standarde, besoj, që që... Dhe qëfar janë ato që ndoshta... Kam përshtime që normalisht atje funksionin gjërat me ekipe, me grupe, edhe Carlos sjella të ekipin e vetë nga Ramrapa, normalisht që ka skuadrën e ti në gjithë elementet. Normalisht kam përshtime që e njef shumë mirë strukturën e San Remo, strukturën e punës, si funksionin gjërat nga në çdo lloj detajës, aty është mesoj është një magazin, një minier, njerëz që punojnë për atë lloj, si më thonë, për 4 ditë festival ose 5 ditë. Që është janë netët live, edhe normalisht e kanë, do të thënë, kanë punuar fund ditës për gjithë atë rezume shumë vite për ato 5 ditë që do dalin atje, kështu që janë tjera standarde ande. Këtë kam këtë mendoj. Çfarë shihesh ka Carlo Contin për sa i takon rrymave muzikore? Më duket pak të shihet pak më tradicional. Më tradicional. Shkon e njohim Carlon deri në 2017. Deri në 2017. Nuk e din çfarë ka ndodhur deri më sot. Kam përshtypjen që mund të jetë alternuar pjesa e zgjedhjes, po jo vetëm dhe nga dëshira, por edhe nga opsionet që të ofron pjesa e shikueshmërisë, audienca. Ti nuk do bësh ato çka ke ti në shije, do i plotësosh dëshirën e audiencës. Kështu që kam përshtypjen që do e nisim me këmbët e Amadeusit, me hapat e Amadeusit dhe do vazhdoj pastaj. Patjetër. Në dihedhi kripa dhe pipira edhe vetë. E kuptoj. Mirë, ju falenderoj shumë që ishit në studio me mua. Dhe ne të gjithë. Miqtë dashur, kjo ishte pazitja për sot. Bashkë do të shihemi sërish nesër në transmetim të Drejtë për Drejtë nga Radio Televizioni Publik Shqiptar me mua Gerta Gexharin. Do të shihemi nesër në orën 5:05. Mirupafshim deri atëherë.